Tu thanë thiren foljet vetvetore. Çka në kupton folje vetvetore? Kush e din? Tregon për veprimin e vet që e bën. Dhe thot personi e kryen vetë atë veprim, po. Po. Ju kujtohet sikur folja s'appelait. Ah, je m'appelle. Pra kur kryet veprimi nga ana jote, atëherë i vendosim këto që janë shenja e foljeve vetvetore. Këto s'ndryshojnë, pra mbesin të njëjta. Përveç nëse fillon folja me ndonjë h ose me zanore, sikur folja s'appelait ose s'habillait në këtë rast. Se më thon frëngjisht je me lève, unë zgjohem, apo? Kjo është folja zgjohem. Kjo është folja bëj dush. Se marr një dush. Kjo vishem. Të gjitha foljet që ishini këtu, zgjedhohen në të njëjtën mënyrë sikur këtu. Me të njëjtën barisa. Je me douche, tu te douches, il, elle, on se douche, nous nous douchons, vous vous douchez, il, elle se douche. Je me lève, tu te lèves. Po? Them foljet e grupit të parë, Po, i shikon. Tregon kjo, ha? po R-ja, po pra dhe kanë të njëjtën mbarvashtesë. Po, prapashtesat nuk ju ndryshojnë asesi. Por çfarë kanë do të thotë tjetër se janë folje vetvetore. Edhe ne në gjuhën shqipe kemi disa folje. Për shembull, krehem, lahem, pastrohem, këto janë folje që i kryjnë vet. Dhe në frëngjisht ato veprime që njeriu i kryen vet kanë një s përpara kështu dhe bën je me douche. Llogarit sikur t'ja heqim këtë je lève. Kishton un për shembull je lève la chaise, e ngris karriken. Veprimi bie mbi karriken, jo mbi ty, ëh. Ose je lève une table. E ngrehi një tavolinë ose e çaj, si mund na që me për shembull laver, pastrohem, njëjtë bëhet. Je me lave ose je me couche. Mirë, çto tri folja në sajë të këtyre rregullave do doja që t'i zgjedhoni në fletore. Njëjtë. Sigur këtu vetëm zgjedhoni. Kjo është folja se brosser. Kjo se coucher, flajm. Kjo laver, pastrohem. E zgjedhoni në fletore. Se brosser ka kuptim mila dhëmbët, a? Thot, kur i lajmë dhëmbët, themi je me brosse, frëngjisht. Je me brosse les dents.
Mirë, besoj që keni bërë, ha? 2 i mbarova, 2. Mirë, dëgjoni këto mësime, ha? En général, qu'est-ce que vous faites le dimanche matin? 1. Le dimanche matin, je fais d'abord un footing. Ensuite, je joue au foot ou au tennis avec des amis. Et l'après-midi, je me repose. 2. Moi, je fais les courses. Et ma femme prépare les enfants et elle joue avec eux. Ou alors, on part pour la journée. Et on va souvent à la campagne. 3. Le dimanche matin, je fais le ménage. Après, je me lave et je m'habille. Ensuite, j'écoute de la musique, je lis ou j'écris à des amis. 4. Moi, tous les samedis soirs, je vais en boîte. Et je rentre vers 5 ou 6 heures du matin. Alors moi, le dimanche, je dors. Et je me lave à midi. 5. Ah, ma femme et moi, nous prenons le petit déjeuner vers 9 heures. Après, on va au marché. À midi, nous déjeunons avec nos enfants, chez eux ou chez nous. Oui, alors, vous allez lire. C'est l'autre parent, Juan. Oui. En général, qu'est-ce que vous faites le dimanche matin? Le dimanche matin, je fais d'abord un footing, ensuite, j'ai joué au foot ou au tennis avec des amis. Et l'après-midi, je me repose. Toi, je joue. Je joue. Ouais. Car je Ok. me repose. Je me Je me repose. repose. Ata përkthejmë profesor se janë ca fjalë që s'poj Po, patjetër do ta përkthejmë. Fillo Juan. Të dielën në mëngjes. Je fais d'abord un footing. Që këtë footing se kuptoj profesor çka është. Është një vrapim. Vrapim. Do thotë mirë. Këto, en général, në përgjithësi, çfarë bëni ju të Non. dielën? Oui. Në Çfarë mëngjes? bën ju të dielën në mëngjes? Kjo general çfarë është? Në përgjithësi. Në përgjithësi. Në përgjithësi. En général. Ose Të dielën kryesisht. mëngjes. Të dielën mëngjes, fillimisht unë bëj një vrapim, pastaj luaj futboll ose tenis Ose tenis. Me shok. me miq. Ose me shok. Dhe pas dite, çfarë është kjo vëllazër? Ti fal? Je me repose. Se di profesor. Pushoj. Pushoj. Ok. Edhe kjo është, do të thotë kjo është folë njëjtë sikur ato folët që i zgjedhëm. Po si folët që e zgjedhu, po. Do të thonë njëjtë, je me repose, tu te reposes, il se repose. Mirë, Edwin, la deuxième. Moi, je fais le coup et ma femme prépare les enfants et elle joue avec eux. Alors, on part pour la journée et on va souvent à la campagne. On bëj course et gruaja ime me fëmijët. Unë bëj pazare. Pazar. E gruaja ime përgatit fëmijët çdo ditë. Jo.
Vrojmë përgatit fëmijët dhe luan me ta. luan me ta, atëherë niset për journée Për ta kaluar ditën ose për dhe ajo shkon për përkthej këtë mirë. Dhe shkojmë shpesh në fshat. në fshat, souvent. Kompani është fshat. Periferi fshat. Mirë. Vazhdim? Vazhdim? Le dimanche matin, je fais le manger. Après, je me, Non, non, je, je fais me- le ouais, ménage. je me lave, je m'habille. Je m'habille. Ensuite, Je m'habille. ouais. Je Ensuite, m'habille. j'écoute les musiciens. Je lis, j'écris des amis. Të dielën e mëngjes ne hajmë bukë, Ja, pastaj unë pastroj. Je fais le ménage është më pastru. Pastaj zgjohem dhe vishem. pasazhon vishëm. Mandej Et ose de- pas masanej. Oui, Dëgjoj muzikë. je lis. J'écoute, vazhdim është dëgjoj. J'écoute. Ça va. Dëgjoj muzikë, Dëgjoj muzikë, lexoj ose shkruaj miqve. lexoj dhe shkruaj me shokët e mi. Jeta? Moi, tout le samedi soir, je vais en boîte et j'entre vers 5 ou 6 heures du matin. Alors, moi, le dimanche, je dors et je me lève à midi. Të gjithë se cilën të shtunë në mbrëmje, Çdo të shtunë në mbrëmje, unë shkoj në boatë. Çfarë është në boatë? Diskotek. Aha. Diskotek, ha? Po. Çdo të shtunë në mbrëmje, unë shkoj në diskotekë dhe kthehem në ora 5 ose 6 të mëngjesit. Ja, rreth. Rreth orës 5 ose 6 të mëngjesit. Atëherë unë të dielën flej dhe je me lève à midi. Unë studioj, mësoj në mesditë. Zgjohem, ha? Je me lève, zgjohem. Aha, okay. Zgjohem në mesditë. Mirë, dy fole këtu të parë do t'i mbani mend. Je lis, tu lis, il lit. Pra unë lexoj, ti lexon. Nous lisons, vous lisez, il lise. Kjo folja lexoj, ha? Folja shkruaj e shene, j'écris, tu écris, il écrit, nous écrivons, vous écrivez, ils écrivent. Pra, këtë folë. Ta dëgjojmë edhe, ta lexojmë edhe këtë. What? Cilën profesor? Pestën. Pestën. Se kam libra në këtu, veç 4 janë. Ja, dhe një është. Shë. Po në libër se pas të... Faqen tjetër. Faqen tjetër, ok, po. Ma femme et moi, nous prenons le petit déjeuner vers 9 heures. Après, on va au marché. À midi, nous déjeunons avec nos enfants chez eux ou chez nous.
Dhe me thonë përkthimi A, gruaja ime dhe unë, ne dhe me thonë marrim apo ham mëngjesin rreth orës 9, pastaj ne shkojmë për të vrapuar në drek, ne ham dhe me thonë me fëmijët tanë, tek ata Po, ose tek ne. në mesditë ne drekojmë, Po, në mesditë ne drekojmë me fëmijët tanë, te ata ose tek ne. shumë mirë, shumë bukur. Mirë, a e keni kuptu këtë? Po, deri dikun. Repérer dans quel témoignage l'activité est mentionnée. Shikoni në cilën dëshmi ose cilin paragraf është cekur aktiviteti. Ils font des courses, témoignage 2 et 5. Ils écoutent de la musique. Bazem? Oui, j'écoute de la musique, c'est paragraphe 3. Ouais, Edwin, deuxième. Elle fait un footing le matin. C'est l'idée de Nishi. Témoignage 1. Voilà, le premier témoignage. Yatan, toi? Allez, George. Elle se repose l'après-midi. Ku pushonte kjo ka dalë, është se pushonte diku po. Repose de thot pushim? Po, pushim po. Pushoj, hein? E para, le premier. Le premier témoignage, c'est ça? Ouais, très bien. Juan? Oui, elle se lève à midi, et il est 4. Témoignage 4, ouais. Oui, 4. Lazem? Ils vont seulement à campagne, c'est deuxième. Çfarë votat Lazem? Ajo qëndron në fshat. Shkojnë në fshat. Ato shkojnë shpesh në fshat. Ata. Ata po, maskullor, ata shkojnë. Mirë. E pse profesor kampanja është fshata? Oui. Vilazh është, do të thotë Vilazh fshat ose është. Mirë, vilazh o fshat, po fshat i madh, do të thotë tërësia e gjithë fshatit. Kompanja pjesë në fshat. Aha, okay. Do të thotë kompanja është më e vogël Në fshat, se po vilazh. qëndron. Mirë. Sixième. Gjashtën kush ishte me ranë? Gjashtë deuxième. Non, c'est cinquième, parce qu'il déjeune avec les enfants. Voilà. Il déjeune avec leurs enfants. Drekojnë në fëmijët e tyre është témoignage 5. Oui. E shtata? Il écrit les Troisième. C'est troisième, oui. Edhe fundit, elle rentre chez elle vers 5 ou 6 heures du matin. C'est le numéro 4. Voilà, celui ou bien celle qui va en boîte, qui reste toute la nuit. Oui. Mirë, çfarë do të bëni ju? Duhet ta bëjmë tash një lloj ushtrimi. Do ta shkruani një témoignage të njëjtë ose një dëshmi të njëjtë, duke I përdorur foljet zgjohem,
vishem, pushoj ose lahem. Edhe përdor në foljen lexoj ose shkruaj. Shënoni kështu një paragraf për veten tuaj. Një shënoni, thot në fletore secili për veten tje. Pra mos harroni të përdorni foljet pronominale ose vetvetore.
Mirë, kush o gati? Kum dërgu disa rreshta. Po. Toni ti ke mrak me kry punë shumë shpejt. Ti je shumë dinamik. Ka bë koha të tillë. Shumë. Valla shumë. S'mundem minutin me lënë. Mirë, lexo. Je me lève vers 9 heures ou 10 heures et je me douche. Après, je lis un peu et j'écris un peu pour mon travail. À midi, je vais à travail et je me repose vers 15 heures. Pas maj tua? Po, e gjeta, 15. Non, 15 heures. Pas maj, 15 heures. Ah, Mirë, dikush tjetër? Ti lexoj unë, profesor? Aty thuj je Profesor, vais au travail. Je vais au travail, ok? e Jo, atë desha, për dy pyetje kam. Shembull, për orën. Si thuhet me qëllim e shkruajt vers, se nuk e di një shembull të them në ora, në, jo rreth, në. A, duhet? A. Po. Edhe për punë. Edhe pastaj a midi je vais à travail duhet? Jo, au travail, au travail. Au travail, ok. Mirë, Edvin. Je me lève à 7h30. Je me brosse le matin les dents. Ouais. Je me repose l'après-midi en travail. Kuptohet? Po. Au travail. J'écoute de la musique tous les jours. Ouais. Unë dëgjoj muzikë çdo ditë. Mirë. Juan, toi? Très bien. Dërgo ma tash. Professeur pak kam shku s'kam shku shumë. Mirë, lexo se. Moi, je me lève le matin à 6 heures. Ouais. Je m'habille le vêtement. Dici je m'habille. Si nous voulons. Je m'habille. Je m'habille. Ok. Après, je préparais pour le travail. Je me prépare. Je me prépare. Je me prépare pour le travail. Je me finis le travail à 16 heures. Je finis. Hein? C'est quoi je me. Spordore tu ma. Yeah. Ok. Après le travail, je rentrais à la maison. Mirë. Dërgom ma të shoh, sepse kemi vetëm 1 minutë, ta lexojmë vllaznimin shpejt, se do mbyllet kjo. Ok, vazhdo. Ouais, très bien, merci. Le dimanche matin, je lève à midi. Après partir en footing, je joue avec des amis. Puis, je douche. Après 4 heures, je lis. J'écris des amis. À 8 heures, je regarde un film et dormir. Et je dors. Mirë, keni bërë disa gabime. Je dors. Ouais.